Ju përshëndes miqtë të rjetit MCN dhe MCN 24, jemi drejt për së drejti nga Ignati Arena për përballjen ku Erzeni pret sot skuadrën e Vllaznisë në përballjen e parë të vlefshme për turin çerek final të Kupës së Shqipërisë. Një plan i parë në vjen edhe për presidentin e skuadrës së Vllaznisë, Alban Xhaferi. Erion Bastaj do t'jetë gjyqtari kryesor i këtij takimi dhe asistentët e tij Redi Zajmi e Recep Muzhaqi, dy asistentët që do të ndihmojnë Bastarin në vendosjen e drejtësisë, ndërkohë që në sallën e varrit Silvio Dymishi e Eugjin Xhaja, arbitri ndërkombëtar, ndërkohë që Aldo Daci do t'jetë operatori i rishikimit. Një risi kjo që vjen edhe sala e varit në pamjet parë. Ndërkohë pa unë përkohë e bëmë di edhe formacionet e të dyja skuadrave, teksa Klevis Asambeli do tjetë në port për skuadrën e Erzenit. Mbrojtja me tre, Kacbufi Sadiki Atandra, treshi e qendrës mbrojtjes Malishi Asani do tjetë nga krat. Ndërkohë në mesin e fushës Dakaj, Karimanovic e Zeka. Ndërkohë në majën e stulmit Aurona Demi e Marzuk. Plan i parë për Skerdi Bejzade, në trajneri i skuadrës Shia Kase. Në anën tjetër do të luaj Kristi Qari në port për skuadrën e Vllaznisë. Mbrojtja me 4, Smajli Stojanovic Juriç e Andrej Jago. Ndërkohë në mesin e fushës Krymi Ali Voda, Çoba Mala e Ildi Gruda në mbështetje të Bekim Balajt. Këto janë zgjedhjet që ka bërë trajneri Qati Posmani. Plan i parë edhe për trajnerin e Pankinës Shkodrane, ndërkohë vinë edhe konfirmimet e fundit që merr kryesori Bastari nga dy asistentët e tij, por edhe nga dy portierët. Fanela blu e errët në të zezë, le të themi, ajo e Erzenit, ndërkohë e bardhë ngjyra që do të vesh fanela e Vllaznisë në këtë ndeshje të sotme. Kjo është përballja e 17 mes këtyre dy skuadrave, ndërkohë që 4 triumfe i takojnë skuadrës së Erzenit, 3 barazime e 8 janë fitoret e Vllaznisë. Revenë me duar që i takon Xhelil Hasanit e kryen më njëherë shpejt. Bllokohet në momentin e parë, më pas largojnë topin lojtarët e Vllaznisë. Provon të nisin me vrull lojtarët e skuadrës Shia Kase. Sadiki vjen në ndihmë skuadrës edhe njëherë Karimanovic. Shtrohet loja, goditja, shkon jashtë. Pretendohet një devijim, megjithatë ka qenë Bekim Maliqi ai që bën tentativën e parë. Pa arritur të gjej kuadratin. Provon të luaj Tokazi, skuadra e Vllaznisë nga poshtë organizimi, por shohim, vjen ky gabimi i Stojanovic, pikërisht nga presingu i bërë nga sulmuesit e Erzenit, dhuron topin në një rivënie anësore. Ka faul tani më në red zonës për skuadrën Shia Kase. Një inkursion i mirë, është ndalur me faull, e shohim edhe një herë mendimin e regjisë. Ndryja e gabuar nga Andrej Jago, braziliani që debuton sot me fanelën e Vllaznisë në vend të Esin Hakajt.
i cili po kalon një shqetësim muskulore, për këtë arsye është vendosur që të mos udhtoj sot dhe të mos jetë i gatshëm për këtë sfidë, ndërkohë që dy mungesa të rëndësishme janë gjithashtu edhe tek skuadra e Erzenit, si Migona ashtu edhe Redon Mihana, të dy drejt fazës fundit të rikuperimit, nëse mund të themi kështu, por do të shpresojnë në klubin Shijakas që nga fundjava të bëhen gati për një super sfidë si ajo ndaj Kuksit, një finale direkte mbi jetese. Goditja mënyrëshme drejt portës, bllokohet tentativa e dytë edhe një herë, devijohet, ka një pretendim, por do të jetë në sallën e varit për të verifikuar gjithçka. Mundësia kundër sulmit, Gruda është i vetëm, vonohet shumë marrjen e topit, Atanda e Sadiki kthehen, mjaft mirë kapiteni Erzenit, çfarë ka shpëtuar, fantastik me atë ndryrje. Vion Loja nga krau i djathtë për vonë të organizoj skuadra Shijakase. Smiley. Shohim dhe njërë ndërhyrje nga Nehar Sadiki me shumë guxim, por mbi gjitha saktësi në atë pozicion. Largon me kokë, edhe njëherë provon Maliqi, të organizohet skuadra e Erzenit. Mjaft mirë ky kalim, me faull është ndalur Younes Marzuk, merr edhe ultimatumin Milo Stojanovic, ndërkohë që Zeka e më pas Sadiki i kujtojnë episodin e pak çasteve më para të pretendim për prekje të topit me dorë brenda zonës së vllaznisë. Megjithatë, mesa duket e ka kaluar edhe verifikimin në sallën e varit. Krosimi i mirë drejt shtuës dytë. Goditja e Kacbufit është e lehtë. Më pas pastrohet zona nga lojtarët e Vllaznisë vetëm për një moment. Sadiki e Balaj, ky i fundit e ka fituar duelin për një moment, sepse Sadiki edhe një herë ndërpret Hasani. Mundësia e krosimit, tokazi është, Stojanovic lërgon. Karimanovic provon të mbaj për para Erzenin. Fton Marzuk nga krau i majt në duel me Smailin. Ky i fundit e ka fituar topin, por me njërë Asani në pressing e fiton sferën. Edhe njërë gabimet shumë të nga dyja skuadrat, por mundësia të anima është e pas të rëbër Vllaznin për të kundër sulmuar. Shumë forca drejt sulmit. Me gjitha të ky krosim nuk është një sak në Arsa Digi, lezon si duhet. Vrullë shumë nga një kjo sfid, por shohim pasimet të thjeshta gabohen nga lojtë artë të dyja skuadrave. Tani mori vënë ansore për Vllaznin, Ali Voda ka fituar e të. Smiley. Ali Voda edhe njerë, Qoba në viz mirë, ka fituar këtë faul, Qoba. E pas sakt, ajo ndryrje e Dakajt, Arlin Dakaj, 22 vjeçari, në një zonë ku sigurisht një krosimi mirë mund të afroj shumë Vllaznin tek porta kundërshtare. Malja tek topi, ndërkohë që Bastari i bën më shenjë që gjithçka do të nisë pas vërshëllimit të tij.
përqëndrohet tek vendosja e murit. Assembly është një skemë vllazni, çojm gruda, kthen topin keq. Vetëm rivënia fundore. Gjithsesi një ide e mirë punuar në stërvitje për të nxjerr në pozicion krejtësisht të volitshëm. Grudën e shohim. Ndoshta do të ishte një tentativë për cepin e kuadratit për të gjetur të pavendosur mirë portierin kundërshtar, megjithatë mbyllet kështu edhe kjo tentativë. Topin rivënje ansore për Vllaznin, pasaj rivënjeje të Hasan Belli ka provuar të gjejë ekstremin e majt fushës, le të themi Smiley. Dron mjaft mirë lojë në krahun tjetër. Aty ku është Andrej Jago. Do të jetë një lloj ndeshje testuese për të sot. Për të parë nëse në vijim mund të marrë dhe ai ngarkesë. Krosimi mirë i Smiley drejt zonës, largon ka zbufi me kokë. Edhe një tjetër, mundësia për Vllaznin, Çoba i shpejt është, ka marrë topin nga e djathta, por nuk ka hapësirë. Karimanovic, ja rëmben. Dhe El Fantasisti i skuadrës, mjaft mira i kombinim. Nuk në arrinë të ndrojnë do të lojë të Gerzeni, Gruda, nuk del pasimi i ti, ishte Kacbufi që e ndali, e tani më, ndalit me falë kërë kundër sulmi i Erzenit. I predudhë, Ildi Gruda, iniciativës. Sa Gimzekës Karimanovic e luan me Atandën. Sadiki rezikon shumë atë ndryrë e Çobës, por i sakt Sadiki. Ma dhe edhe në pasim mundësia kundër sulmit është për Shijakasit. Goditja pret mjaft mirë Kristi Qari. Fantastik Xhelil Hasani arriti të shkëputej mbrojtjes së Vllaznis. Ndërkohë që edhe një herë tjetër në Ars Sadiki në atë duel me Çobën i thot jo. Ka nisur vrullshëm sfida për Shijakasit. Tre tentativa të menjëhershme. Nuk arrin dalë ai top tek Hasani, ndërkohë që fare mirë gjen Daka në Hasanin atë largim topi. Stojanovic administrojnë Shkodranën dhe këto momente Smiley provon me topin i gjatë për Grudën, devijohet ai top. Sadiki ka gjithçka në kontroll. Karimanovic arrin dashmang të rivënia ansore. Kthe topi pas Juric bën më të sigurtën duke kombinuar me Kristi Qarin. Ardit Krymi fton nga krahu i majt Jagon. E gjithë skuadra e Erzenit pas linjës së topit. Një mbrojtje rreshtuar me 5 5-4-1 skema në mbrojtje e Shijakasve. Ka kërkuar kujdes Skerdi Bejzade nga lojtarët e tij. Alivoda nyret zonës. Kthimi topit qendër, largon Kacbufi. Rivënia ansore për Vllaznin edhe një herë. Pronë shfaqet skuadra shkodrane. Krymi Smiley nga e djatha. Alivoda edhe një hyret zonës, këthen topin dhe qendrës, është Atanda këtë erë që i ndaludhët i topi. Janë i parë për trajnerin Qatip Osmani. 15 ndeshje në krye të skuadrës së Vllaznis, duke përfshirë edhe një në Kupën e Shqipërisë. 9 fitore, 4 barazime dhe vetëm 2 humbje. Duke rikthyer në ujëra të sigurt e curinë e shkodranëve kundër sulmi i Erzenit. Hapen mirë lojtarët e skuadrës Shijakase, por Smiley ndërpret atë diagonale.
edhe njërë tjetër. Gradualisht, skuadra shiake se kjo tentativë, Çarri, pret mjaft mirë portieri. Vion të shtoj numrin e Rezicheve në portën e Vazdin, skuadra Erzenit. Kundërsulmi është i Shkodranëve tani më Gruda, është i shpejt në rreth zonës, Gruda, kalon mjaft mirë për Balkas Bufit, kryon hapësirën, Mala, edhe njërë driblimi ti, Mala, por e unë betë mundësine goditjes në momentin e parë, tani më janë këthyrë shumë fanela të Erzenit, rësimi dhe rreth shtyllës e dytë nuk gjena së këndë, Asam Beli nuk humbet ko. Stojanovic me kok, Ali Voda, mjaft mirë në mesin e fushës, edhe njerë qërkullojnë në mes fushë lëtare dhe të Vaznis Krymi. Mala, provon të njësë në graun e majtë, shumë i forda i top të delë jashtë vijë sansore. Sa shumë ritëm në startin e kësaj sfide, janë luajdur vetëm diçka më shumë se 13 minuta lojë. Karimanovic me rapsirë në qërgullimin e topit për të gjetur dikën të lirë, provon mjaft mirë, kraun e djath, ati ku shkon Maliqi, Marzuk, e mban mirë topin të shqetsimit e Juric, Kacbufi, Atanda, edhe njerë kërkohet Maliqi në kraun e djath, por e pas sakta dhe tentativ, plani pare dhe për Marzuk. Smajli shtymë për para, nësori djatë t'i Vlasnis. Krymi. Bëjt e vështirë për Shkodranët me vendosje në Erzenit. E kujdeshme me dy linja të njëshura për njëra tjetërës, duke lejuar vetëm Marzuk që tjetë në majtë kësaj piramide, presingu për balë lojtarëve Shkodranë, në pësirat janë krejtësisht të ngushta, shojmë këto vertikalizime, Mala blokohet nga Atanda, mbetet vetëm tentativa nga distanca ndoshta për Shkodranët. Qoba, përvon të marrë kraun, devjota i top Karimanovic, shmangu ditë nga këndi. Asani. Provon a i dhe në tjerë për para skuadrën, duke fituar këtë rivënje me duar, për ta pozicionuar metra për para skuadrën e Erzenit. Edhe njërë tentativa e pak qasteve më parë, Çarri, disa heri thiru në detyrë sot, në vetëm këto minutat para, është përgjigjur si duhet. Kacbufi Atanda zgjidhen atë situatë mes tyre për të nisur mëtej Maliqin, i shpejt edhe është hapësirën e ka. Zeka i vjen në ndim në të njëtin krapor, Juric, mjaft mire, ndale, jo vetëm kaj që i fiton dhe atë rivënja ansore. Nga pankina, Bejzade kërkojnë ndrim të kraut në atë moment, por u zgjodhë pasimi për Zekën nga Maliqi. Referi, i vazhdu është mi pasimeve të Vlasnia. Stojanovic. Smajli.
Partit Krymi provon të nxjerr përpara skuadrën. Juric. Të dy ekipet në gjysmë përfushën e Erzenit. Ndoshta është kundër sulmi arma më e mirë që do të përdorin Shiakasit në këtë sfidë. E ndërko që a i pasim pra Livodën, më i forë se që duhet, vetëm rivën një fundore. Gjistës ishte në pozicion në Arsadiki, një garanci në pravavijën e skuadrës Shiakase. Paralelisht, e vlefshme për të njëtin tur të kupës e Shqipëris, luet edhe Laçi Egnatia në stadiumin e skuadrës Kurbines, e ndërkohë që plotësohen edhe dy sfida të prapambetura, Kastrioti Bylis e Skënderbeu Dinamo, e para për kupën, e para për kategorinë e parë, më falni, ndërkohë që e dyta do të luhet në orën 17:00 për Abis në Superiore, një sfidë e shtyrë për shkak të dëborës Mala. Aksioni është zgjatur i Vllaznis Balaj. Krymi. Edhe njëherë mundësia për Jagon, vjen krosimi, Balaj! Rrjet e jashtme, por ka një flamur lartë, sa rezikshëm, kapiteni i Vllaznis, e gjeti topin, u koordinua për të ditur, por mungoj vetëm pak saktësia. Shohim dhe njëherë, me gjas pozicioni e shloj është akorduar për pasimin që ka marrë Andrej Jago një moment më parë. Ndërpritet një sulmi i Erzenit dhe tani më Çoba në kraun tjetër niset me shpejtësi. Por i mungon hapësira, mbyllet me njerë Smiley. Ndron lojt e Kjago. Krymi. Edhe njerë Smiley në kraun e djath. Nuk gjen hapësir, shkakon vetëm të Kstojanovic. Çoba. Vjen krosimi drejt zonës, Sadiki largon me kokë. E më pas, Krymi kthen sigurt tek qendër mbrojtësit. Provohet ky top pas shpine, Balaj nuk arrin të bëjë spondin. Largon Atanda, më pas Sadiki, Karimanović, qetson gjithçka. Hasani. Nuk arriti Marsuk të vijë në zotrim të atij topi, nuk e lexoi dot situatën. Këto bi gjatë për Bekim Balen, por më i fortë se ç'duhet. Hasan Belli ka zotruar gjithë shka. Ndalet me faull, këj kundër sulmi Erzenit dhe me njëherë kartoni vert për Rejana Livodën. Hapësirën mjaft mirë Karimanović, por më tej ndërpritet nga Ardit Krymi. Ky trekëndësh pasim është sakta. Sadiki e ka zhvendosur Erzeni dhe një më Vllaznin gjysmë fushën e vet. Dakaj mjaft mirë Ali Voda, ja largon topin Karimanović aty pranë. Jep rrjet shpëri
aksionit e shijakasve Marzuk. Edhe një herë tentativa, ka dalë qari. Fantastike ideja për Aurona Demin. Gruda ka mundësi në kraun tjetër. Shpërthe nga e majtën në duelin 1-1 me Atandën, kalimi i mirë në red zonës. Më pas ndalet nga Dakaj. Vion loja, e në fakt nuk ka as pretendim nga Ildi Gruda. Fair play edhe sulmuesi i Shkodranëve me Bastarin që ishte fare pranë atij aksioni. Atanda. Tani par Kristi Çari, vendimtar me ndryrjet e tij në këto minuta të para, në këtë pjesë të parë në këtë sfidë. Zeka ka ardhur në krahun e majt, mjaft mirë për një moment kalimi ndaj Stojanovic, por Smajli aty pranë për të qetësuar gjithçka. Çoba nuk e ul siç duhet topin. Sadiki e ka. Fiton qetësisht me eksperiencë një rivoni ansore. Hasani me topin në duar. Thedek Sadiki. Karimanovic nuk e devion dot siç duhet me kokë, por erën e dytë mjaft mirë nxjerr Zekën. Nisat Zeka, kalimi i mirë, krymi e ndal me faull. Po bëhet shumë i rrezikshëm Agim Zeka me kalimet e tij. Autori 3 goleve në kampionat, 25 vjeçari. E shohim edhe një herë. Cilësitë mira dribluese dhe shumë i shpejt me topin. Kristi Çari edhe një herë tjetër do të kujdeset për të vendosur murin. E për të këshilluar shokët e skuadrës. Shohim çfarë skeme do të sjellin lojtarët e Erzenit. I zakonshmi Karimanovic te topi. Me gjatë një kalibrim në mos një skem me pasime të shkurtra, të shohim. Krosimi në shtyllën e dytë. Stojanovic nuk largon siç duhet, por topin e ka Kacbufi në red zonë. Zeka edhe një herë pretendimi Karimanovic devijohet sërish të pa kalueshëm në mbrojtje lojtarët e Vllaznisë. E vjon numri 10 i Erzenit, mjaft mirë grodullim në daj malas. E më pas Stojanovic pastron zonën. Mala nis bukur grudë nga krau i majtë e ka hapësirën i vetëm është. Por sa shpejt është thyer Maliqi e Atanda. Gruda. Pasimi drejt shtyllës së dytë për Çobën, i pasak largon Sadiki. Loj për të duar trokitur nga të dyja skuadrat. Me sulme të shpejta e kundër sulme nga të dyja kampet. Smajli krosson drejt shtyllës së dytë, por është Sadiki, më falni, Sodiq Atanda që e merr topin. Rrezikon shumë për të dhuruar një goditje nga këndi. Zeka nuk arriti dhe do të kalon të përball Juric. Mala ka shqetësimin e Maliqit, kalon mirë në krahun e majt Mala, por ka shkelur topin. Nuk arritur ta administroj shpejtësinë e vet dhe cilësitë që ka. Karimanovic vjen ai për të marr topin. Dakaj çon në krahun e djathtë tek Maliqi. Kacbufi luajnë sigurt lojtarët e Erzenit me pasimet e tyre. Pasi edhe Vllaznia në një skem, nëse mund të themi 4-2-4, bëhet e vështirë për Tuçar. Marzuk e ul mirë topin. Kërkon dikët lirë nga shokët e skuadrës. Qenë mjaft mirë. Nuk del kjo kombinim me Zekajn. Pasimi i Marzuk për Zekajn ishte ideal, sepse edhe Zekaj tentoj të plëtson të trekëndësh për të nxjerë sulmuesi në pozicion goditës. Smajli ka hapësirë nga krahu i djathtë, por me njëherë kujdeset Amir Karimanovic për të dubluar Xhelil Hasanin në krahun e majtë.
E një da që ndodhe dhe me Aurona Demin në kraun tjetër që plotson Maliqin. Smiley krason drejt zonës, Sadiki lagon me kokë Zeka. Marzuk e Ademi, ndërkohë që shtohet edhe të tjerët, por e ka marrë me qetësi Zeka, duke parë pozicionimin e mbrojtjes së vllaznisë. Do të ishte një aventurë futja në driblim për balltyre. Karimanović e ul mirë topin. Marzuk synon Ademi në kraun e majtë, ka i topin në duel me Stojanović, mjaft mirë kalimi, por del me gjithë topin te vijës fundore. Skelet Bejzade kërkon pressing nga lojtarët e tij. Nuk lejon asnjë moment që të qarkulloj qetësisht topin vllaznia. Ali Boda, Smiley. Ardit Krymi provon me këtë diagonale mjaft mirë për Andre Jagon. Merko ai për të gjetur dikë të lirë, por e kthen edhe një herë te Krymi. I ngjeshur prava vija skuadra shiakase. Çoba. Nuk plotësohet ai trekëndësh me Ali Vodën. Zeka shkarkon tek Maliqi në kraun e djath. Ky fundit dalë edhe merr qetësi, kthen tek Azbufi. Dakaj. Edhe një Azbufi. Ky fundit provon me këtë top gjatë në kërkim të Ademit. E devion topin, por për askënd Ademi madje ka rënë keq në tokë, është dëmtuar, ndërkohë që Zeka shkakton një faull. Ka rënë shumë keq Auron Ademi. Ky është faulli i Zekës në dëm të Andre Jagos, 26 vjeçarit brazilian. Është ngritur për fat Ademi. Karimanović mjaft mirë lexon këtë situatë për të dhënë mundësinë kundër sulmit të Zenit, por sa shpejt nuk merr vesh me Zekën. Edhe një herë Sadiki. Dhurat për Begim Balaj nga Dakaj, por mbyll Atanda. Ka larguar topin Xhelil Hasani, më i forcës ç'duhet, nuk arriti ta gjendë dot Marzuk. Mala. Nisat vllaznia në kraun tjetër. Vjen krosimi i drejtues së dytë për Çobën, më i forcës duhet ai topë, nuk mund ta mbaj dot brenda vijave kufizuese. Mehdi Çova, 23 vjeçari, autori dy golave. Ka konsumuar 30 minuta lojë. Erzeni 0, Vllaznia 0, ndeshja e parë e vlefshme me turin çerek final të Kupës së Shqipërisë. Tani parë për pankinën e skuadrës shiakase. Shkelbimi fort i Asam Belli drejt mesit fushës, aty ku Mala qetësisht e ul për Grudën. Kalim mjaft i mirë Ildi Gruda avancon. I shpejtë është pasimi për Balaj, më i fortë se ç'duhet. E kërkonte di Simon Hapsir, qendër sulmuesi i kësaj skuadre. Por çfarë kalimi arriti të bënte Ildi Gruda? Rrotullimi e marrja e topit ishin me të vërtetë fantastike. Hasan Belli shkelmon edhe një tjetër fort përpara në kërkim të Ademit. Stojanović e fiton edhe duel. Ali Boda rrotullohet mirë. Fiton këtë faull nga ndërhyrja e Dakajt. Këshillat e fundit nga kryesori Bastari edhe Dakaj për atë ndërhyrje. Ali Voda. Krymi. Jo,
Juric. Ardit Krymi nuk gjen hapësira. Skuadra e Vllaznisë në këto momente janë shumë të ngushta linjat në mbrojtje të zonës në skuadra e Erzenit. Taktikisht një skuadër shumë e kujdesshme, sidomos në këtë pjesë të parë. Stojanovic. Krymi. Ndoshta edhe për vetë Vllaznin është një surprizë që e gjen kaq të rreshtuar në një ndeshje kupe Erzenin, që luan në shtëpi aktin e parë. E kishte pritur disi, ndoshta më sulmuese dhe me më tepër hapësira. Trajneri Osmani, ekipin kundërshtar, Smiley. Juric. Jago. Kombinimet sakta të shkodranëve që nuk nxitojnë, nuk mërziten, nëse mund të themi kështu, në këtë qarkullim topi. Nuk po e mbasin durimin, vjojnë gradualisht në shumë stacione. Stojanovic. Smiley. Provon drejt qendrës, kërkimi për çopën, e merë mirë topin, por te vijës ansore, te vijës fundore del. Dhe duhet krosonte më një herë çova, por nuk e pati mundësinë. Ndërsa Sadiki komunikon me Karimanovic për mënyrën se si duhet dalë skuadra përpara, të paktën nga gjestet që bëjnë me njëri tjetrin. Shfaqet shumë shpesh në këto minuta Vllaznia drejt zonës Erzenit, çka do të thotë se pjesa e avancuar e skuadrës do duhet ta mbajë më tepër topin kur e ka në zotrim. Smiley nuk arrin dot të ndryshoj lojë, ndërkohë që Karimanovic nuk e shmang dot një tjetër rivonjë ansore për Vllaznin. Stojanovic, Smiley, Juric. Von Zeka të bëj pressing. Her pas here, Zeka, Ademi e Marzuk ndajnë zonat e pressingut. E me njerë i këthejnë në skemën 5-4-1. Rështim i hekur në prava vi. Krymi. Qon topin e të majtë të Gjago. Vjen krosimi drejt zonës, Atanda largon, shkon për para Livodës të kajtop. Edhe njerë, Ardit Krymi. Smiley. Mala nuk del, pasimi për Alivodën, Sadiki, Marzuk, Gabon, Ardit Krymi ishte i sakt në ndalimin ati topit. Edhe njerë, topin e ka sulmuar si Erzenit, Zeka, rotullohet, por Juric, pas të repa faullë e mërë topin. Tani më, ndalet Mala në mënyrë të gabuar, dërko që edhe Zeka ka pretendime për faullën e dëmë të ti, ose më sakt për ndëryrje në pa akorduar në dëmë të ti. Kjo është pretendimi tek kryesori Bastari. Për këtë episod bëhet fjalë. E ndërhyrje nga pasë e Juric është konsideruar faulë, themi, nga Zeka. Smiley. Krymi. Alivoda. Mala, provon të luaj a i mes linjave, për gjetur rapsir, Smiley. Pasimi për Alivodën, njërët zonës, kthesa! Hasan Beli ka pritur, me shumë fat portieri Erzenit. Qfar topi, e shojmë dhe njerë, kthesa Alivodës, në dy momente, shkoj edhe Atanda. Me këmë, fillimisht Hasan Beli, e më pas ka kontroluar gjithçka. Me faull ndalet, ky kundër sulmi Shiakasve, një pozicion të mirë goditës. Do duhet ndihma e stafit mjekësor. Duke që Juric nuk bie dakord me vërshëllimin e arbitrit.
shikojnë disa lojtarë tek topi. Maliqi, Karimanović, Asani. Edhe në momenti ku e qënë në tokë, me sa duket Juric, e ka goditur kundërshtarin. Ka një parë për tribunën qëndrore në stadiumin e Gnati Arena. Nësa vjen një tjetër plan i parë nga pankina, shia ka se po shihet që ka komunikimi mes tyre. Mbetet vetëm Karimanović tek topi. Është ngritur Auron Ademi, 22 vjeçari. Shohim skemën që do të zgjedhin Shiakasit. Ndoshta mund të jetë edhe një goditje më njëhershme, sepse shohim Sadiki Atanda e ka zbufi 3 shtatlartët, nuk kanë dalë përpara. Goditja me të majtën ishte Xhelil Hasani, ai që provoi dalet e mur, vetëm rivoni ansore që i takon Erzenit, provoi të surprizonte ai me këtë tentativë. Juric jagon për një moment dhe Matej Braziliani gjen në krymin. Braziliani Andrej Jago për momentin po bën mirë, le të themi, detyrat e tij, edhe pse sigurisht nuk ka asnjë lidhje të paktën me këtë paraqitje deri tanishme me avancimet që bën Esin Hakaj. Gjatë gjithë kësaj pjese të parë, vllaznia po del vetëm nga krahu i djathtë me Smailin. Krymi Jago. Edhe njëherë, mes fushori. Eziton për të krosuar Smaili. Mbyll nga Karimanović. Një refren i vazhdueshëm. Tani më e ka hapësirën. Vjen Arkimi. Jagon Atanda. Çoba. Fluturim fish. Shkon jashtë ajo tentativë. E majta e me di Çobës. Po e myll në sulm skuadra shkodrane këtë pjesë të parë. Me dy tentativa mjaft mira, vetëm pak çaste më parë ishte një iluzion goli. Por Hasan Belli priti në dy kohë, ndërkohë që tani më Çoba rrezikon me këtë tentativë me të majtën. I vjen e gjatë Hasan Belli. Takaj, ka fituar topin Karimanović. Hasani avancon vetë Hasani. Topi kthyer pas te Karimanović, kërkohet ndrimi i lojës. Zeka e un topi, krymi mjaft mirë gjen balën. Mala. Ky kundër sulm për Grudën, ka dalë mjaft mirë Hasan Belli. Topi tek Mala edhe një herë, por nuk e pati mundësinë për ta rrezikuar kuadratin me portierin që kishte dalë. Smiley rëson për Gruden, por është më parë Atanda, aty pranë që largon topin, se ka. Mjaft mirë vjen Gjej Karimanović pas shpinës e mbrojtjes vllaznis, por Smiley në momentin e dytë ndaj si që duhet fantazistin e skuadrës Erzenit. E me njerë që Tip Osmani komunikon me ansorin e tjaftë të vllaznis. Gaj Majta, kjo sulm. Çoba. Avancon drejt qendrës Çoba, krosimi shumë i fortë drejt shtyllës së dytë, por askënd nuk është.
e pamundur ose shumë e vështirë për Vllaznin, për qytet hapësira në qendër të mbrojtjes së Erzenit. Dakaj Karimanovic, Marzuk, Smaili ndali këtë të fundit. Bala i shtyp përpara për Çobën në krahun e djathtë, është i shpejtë, vetë Çoba e merr mirë topin, por në Ars Sadiki e ndjek këmbë këmbës për të ndalur e për të dhuruar tërë vënë anësore për Vllaznin. U bën një punë fantastike në pravavi i qendërmbrojtës, siç sot duam me shiritën e kapitenit. Mala. I pasakt ky topi Juric në kërkim të Ildi Grudës. Provojnë erë pasere edhe Andre Jago e Smaili, dy qendërmbrojtës e të futen nga qendra për të lejuar më tepër hapësirë nga krahët Grudës e Çobës, por kjo tentativë Juric nuk ishte e sakt. Ali Boda. Smaili. Krimi. Stojanović. Edhe një qendërmbrojtësi Çoba do të provojë të futet në të inkursion, pasimi për Smaili, kthimi topit. Mbylli për një moment Sadiki. Erzeni do të kërkojë dalë përpara, por bllokon mjaft mirë Çoba, e mban aty ekipin. Juric. Ndrojnë lojë mjaft mirë shkodranët. Në shumë stacione Andre Jago, Mala. Gruda, edhe njëherë topi tek Mala, preka e fundit ka qenë pikërisht e fantazistit të Vllaznis. Nuk u kuptua me Ildi Grudën, me atë fintet aty të fundit. Kush janë sekundët e fundit kohës së rregullt, shohim se sa do të jetë edhe shtesa. Andi Koçi, arbitri i katërt, do dalë me tabelën. Gjithsesi ka qenë një ndeshje me ritëm, një ndeshje pa shumë ndalesa. Çoba. Mëse sulmit vetëm 1 minutë shtesë. Krymi. Jago. Krosimi drejt zonës. Sadiki largon në një zonë ku është Ildi Gruda. Edhe një herë Andre Jago. E krijon mirë hapësirën e krosimit, vjen në këtë moment dhe shtyllës së dytë topi kalon gjithë pasqyrën e portës. E në fund vetëm rivënje fundore për Hasan Belli. Shohim edhe një herë sa shumë shtat lartë në zonën e vogël. Ishtu në gjithë për para Atanda. E kërkon nga Hasan Belli një rivënje të gjatë. E tjela është. Por nuk kam ako. E mbyll këtu Erion Bastari, pa gola, fraksioni i parë me Erzenit e Vllaznis, tentativat shumëta ku kryesisht protagonisti janë bërë Kristi Qari e Klevis Hasan Belli me pritet të tyre të dy portierët i ka thënë jo golave nga lojtarët kundërshtar. Mbrojtja kujdesshme, rreshtim hermetik në pravavi i Erzenit që ka tentuar me kundërsulme dhe Vllaznia që ka provuar vazhdimisht të çaj mbrojtjen e Shiakasve, pa mundur. Pa gole kjo fraksion, linja për regjinë e Tiranës, pak qasë dhe publicitet, e rikthehemi edhe njërë nga Egnati Arena për fraksionin e dytë lojës.